Shkojnë në zgjedhjet e 25 prillit, unë do të kem me njëherë në studio kolegen time Esiona Konomi, që vjen nga redaksia e lajmeve dhe që mbulon zhvillimet politike. Esiona, mirë mbrëma, mirë se erdhe. Do të thonë, mendohet që do të ketë edhe një listë tjetër nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, apo kjo 12-çe që është çuar së fundmi në prokurori është gjithçka që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka arritur të filtrojë nga indicjet që ka siguruar vetë? Deri tani nga verifikimi i formularëve që ka bërë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, vetëm këta emra rezultojnë që të kenë deklaruar probleme me zhvillime jashtë vendit, pra që drejtësia shqiptare nuk i heton dot vet dhe për këtë arsye prokuroria përgjithshme angazhohet edhe për marrëdhëniet me jashtë. Ndërkohë që indicie për emra të tjerë mund të ketë në mënyrë të vazhdueshme edhe mbas një viti dhe për këtë arsye KQZ-ja lë të hapur mundësi që të tjerë emra të shtohen listës. Dhe indicie nënkupton edhe denoncime publike që palët i bëjnë njëra tjetrës apo edhe media publikon apo edhe ndonjë seri diplomatike se në rastin ndoshi inicio. E kuptoj, megjithatë brenda afatit fushatës elektorale, për në një pastrim të mundshëm të listave për para se zgjedhësit të shkojnë për para fletës e votimit. Ka gjasa të ketë listat të tjera përveç kësaj 12-çeje? Mund të ketë, por edhe për këta 12 janë çuar në prokurori, edhe nëse ndos diçka që prokuroria në mënyrë të rrufeshme kthen përgjigje që ndonjëri prej tyre është i papërshtatshëm për të qenë fletë në votimit, regjistrimi i tyre është bërë i mundur dhe ata nuk mund të hiqen nga fleta e votimit, sigurisht që ata nuk e marrin mandatin, por kjo nuk do të thotë që nuk do të jenë fletë në votimin. Pra tom doshi, pavarësisht cili do të jetë rezultati, dhe gjithë tjerët do të shkojnë fletë votimi, do të votohen aty ku kanë emrin në zonën zgjedhore, do të fitojnë mandatin dhe pastaj nëse vjen prokuroria me një përgjigje negativiste, për ta do të mund të skualifikohet dhe mandati i kalon partisë së tyre, por emrit pasardhës. Do me thënë tani pak rëndësi ka se sa shpejt e kthen përgjigjen prokuroria apo gjitha institucionet të cilat do duhet të japin një përgjigje për këto 12 emra. Në 25 prill ne do të shkojmë me këto lista. Më pas gjithçka që do ndodh do ketë të bëjë transferimin. E mandatet, por jo partia që fiton një mandat e ruan atë mandat me një emër tjetër deputeti.